Të dashur prinder, mirë se keni arë në programin tonë. Për derë të festave të funditit, kemi përgatitur një program me këngë dhe recitime. Gëzuar vitin e ri 2018, uroj që ky vit të jetë i mbarë për të gjithë, të sjellë shëndet, lumturi dhe pashë për të gjithë ju. Fjalën ja dha drejtoreshës Minira Alilaj. Përshëndetje të nderuar prindër, fillimisht ju falenderoj që gjetët ku dhe ju përgjigjet ftesës sonë që sot të jemi këtu së bashku në manifestimin për festën e vitit të ri, festën më të dashur për fëmijë. Këtë fest e bën edhe më madhështore ardhja e babadimrit i cili edhe do sjell dhurata për fëmijë. Ndjej obligim t'i falenderoj ata të cilët na ndihmuan për realizimin e këtij manifestimi. Falenderoj supermarketin Tradita nga Skënderoj, i cili dhuroi të gjitha dhuratat për të gjithë fëmijët dhe gjithë punëtorët e të dy institucioneve në Drenas dhe në Pushat. Njëherit falenderoj kamërmonin Jakub Bajrami, i cili gjithherë vullnetarisht është në përcjelljen e programeve tona në dy institucionet dhe në të gjitha aktivitetet të cilat ne i organizojmë. Urime viti ri 2018 dëshiroj që të i sjellë të gjitha të mirat për ju e posaçërisht për ju fëmijë të dashur urriçi me të gjitha të mirat në jetë. Faleminderit drejtoresh. Programi filloi me këngën Viti i Ri. Hajde. Kuina po vjen ai? Ja na e vjen. Është Viti i Ri. Skaja mi kësu. Po si unë e shto fëmi, e të ka festuar.
Reciton Tuana Cakiqi, Virshë mbije bura. Hajde Tuana, që të bëllam susja. Moje në gusë, që të afrem pak nga gusë. Bura. Bura, bura të kjak, pali me pëzbret, o boj bori bam, me e rësë shpejt, do në një bon, të zëzaj me bon, janë një rritë e bam, me shesë në dor, babi në shtëpi, shpejt pje në poj, e bon e aparatin dhe pëzër në poj. Bëllbët sa ka i virshën viti i ri. Vitiri, erdi dimri në qytet, baba dimri po të roket, loturata në nësjev, viti plak për ta përfjev. Jevam kërë nga vitit ri, në shdo rrush dë shtëpi, gotat në kurica kroj, njeri tjetëri tja uroj. Urta i briqe i baba dimre. Baba dimri, referotu botes, me shkab me dor, me paftët e kuqe, të mbulua me bor, sesin një shpi, me saj vjen e shkon, shofe ka kaproli, fëmijet i viziton, se ndolla cari, as bor as shi, fëmijën sjell gurata, për vitin e ri. Anketa i briqi me suesja ime. Susja i, kam një mësuse, shumë të e bukë, fshate sana, të amla, të bajnë të lutër, ka që e para, pina me mësove, me shumë të shuri, e dhe në pritove. Recital katërstinën, Luesa, Leandra, Bëllbyde, Elda. Katërstini ka viti, një motra në dha, atë më gjësëm, a kush me bëgë. Unë jam pravera. Ali, unë jam pravera. Unë jam pravera. Me shumë të ri, me që lullet, shtëpi e me shtëpi. Unë jam vera. Vërla në zëjt, më të rësar, të gjësa të më të pjatë. Unë jam vjeshta, me shjeshtu i, gjëgjëmi që të ari, ashtë e kemë në kubi. Unë jam dimri, i vet një vëlla, me pore atër, dërishet ka finë e tjera, dë gjështë e veshur barë. Leandra Hyseni, Pisha. Pisha, Pisha. Pisha, Pisha, vukët ka qërdi dhe në bëmi që në ere. Shonë të di me mira, di ti mbushin me shpira. Pisha, vukët krejnë gritur, që kishushin me gjitur. Im bëmveshë shqipë njëra, bim dhe me shqe të tira. Bim një shanica vjeshta. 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 Vjeshta.
Dor, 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 dor
So kojt bujupi, recitam vjershen i jam i rrugën. Ja, po të gjërëtim, sa shë po të rrë, o po zëse, sa po të fëzise, po të rrëgës, ma që po të gjërëtim. Diamant Hisenaj, ja, tu pijem. Tupi, jora, jora, me të juaj e bëjtora. Juaj, juaj, sjallë e kur, me vitore jam bur. Për mësi, mësi, aj, mësu se në menë në ime. Dinore, gashi, kukull mojnor. Kukull mojnor, kukull mojnor, kukull mojnor, kukull mojnor. Ultima te, pita por sante, cuca menora, bozo pe mi, corta por sante, rua nici. Te pica do lago viteri. Viteri, bona ja, viteri, baba dimle, lukas ne de, eselo la de se panhar. Dina Jašanica, jame vugel. Vajze bukor me vojnua, kam posta një ku që zi, e do shumë që ta femi. Hasan Bujupi, vjeshta. Vazhdoj me recitalin nga fëmijet Ulta, Tuana, Nora. Ulta, Tuana, Erdi Vitiri, bie ora dëmdjet, ta shtak ta kusre ket, hap një dyër të kusret, të doj ta unë e dia jeshtë vitiri. Jeti qeshur i gëzua, të dhurata i gëtua. Jeti unë të vitiri. Jeti unë të vitiri, dhe gëzën të të fëmë. Të janë bashkë, mirë se janë të vitiri. Mirë se janë të vitiri. Për fond këndon grupi këngën Zilja Tring. Zilja Tring, Zilja Tring, Zilja Tring këllon, o sa bukur që shimre, zemën maj gëzon. Zilja Tring, Zilja Tring, Zilja Tring këllon, o sa bukur që shimre, zemën maj gëzon. Dhe musha la po.
Se përqe këto se jam lëllë pak se ka morë me sej Për rrugës gjatë Për rrugës gjatë E jam morë veç për juve, me një këllë dhurata A për ju përqen do më një me A për ju përqen A e morë një foto ka pa të ime me qatë dhurata Ku e morë një foto? A për ju, hajde të bëva të ime, të kam një dhurata, të? Çfarë diamë? Merë këto. Çfarë? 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 Kret këni me morë, kret. Qa këtë me thonë papatimit? Që një mujtë kam përmenë kur për vje papatimit. Ja, që sot që në vënu pak. Je vënu pak. Se në përkrejt buhëtë. A e shku këtë qenë papatimit që përëm të? Qërë Bravo! A të mirë, faleminderit. Po vatim në të mirë. Shumë mirë, faleminderit. Faleminderit. Hajde, hajde.